Jemi rikthyer këtu në kafën e parë dhe si që anoncuam pak më përpara në studio me mua është një djalë i ri në fakt që ka kryer studimet për mjekësi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot është një mjek dhe është kthyer në fakt për një kontribut mjaft human në Shqipëri dhe konkretisht edhe në qytetin e Shkodrës. Me mua në studio zoti Mario Ademi, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Faleminderit shumë, mirëmëngjes. Ndoshta Marion do ta kuptojmë përpara se të fillojmë bisedën sepse ka pak vështirësi me shqipen, por jam i sigurt që e zotëron mjaft mirë. Mario, faleminderit edhe një herë që erdhe. Thesh nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas një kohë të gjatë studimesh, por përpara se të ndalemi tek kthimi, unë duhet të ndalem fillimisht te ikja, arsime që ti vendos të shkosh në Shtetet e Bashkuara. Po, neve si shumë familje e tjera kemi na qoj fati domethënë me llotarinë amerikane në Antena. Këtu në fakt e kishim jetën komod, prindit i kisha mësues, edhe s'kishim domethënë ndonjë mungesë jashtë e ardhmen e familjes së di që kemi ne si ëndër familje shqiptare. Ikëm në Amerikë, në Shtetet Bashkuara, atje filluam me vështirësi një çik, e di se fillimi në vend të huaj gjithmonë është ashtu, po shqyr zoti prindrit punëtor edhe investuan shumë për edukimin ton. Na mbështetin shumë të ndjekim pasionin ton e rrugën ton në edukimin edhe tani jam këtu si një mjek edhe shqyr zoti më ka rrojtur, më ka dhënë këtë suksesin që kam gjetur edhe më ka dhënë shansin për të rikthyer edhe në Shqipëri për të japur një çik kontributin tim. Pse vendose të fillosh studimet për mjekësi? Ishte një pasion ndoshta jote personale apo duke shtyr pak edhe nga familja? Po, për mua në fakt nuk e mendonja mjekësina, kur isha vogël nuk kisha ata fëmijë që luanin me lodra, stetoskope, se kisha ashtu fillimin. Në fakt mua si familje na qelloi një fatkeqësi. Babi tim ka luftuar kundër kancer pankreasit gjatë 7 vjetësh, edhe në atë situatë që ishim në SBA. Prindit akoma se kishin mësuar anglishtën tamam edhe unë me motën time që në moshë të vogël ishim ata që i ndihmuam të lidhim me spitalet, komunikoj me doktorët, kimoterapi të ndryshme e tjera edhe në fakt nga një fatkeqësi edhe nga një vritje e madhe për familjen time në zemër doli një të paktën një gjë e bukur që më solli te kjo dega e pasionit tim në mjekësi. Dhe fillove studimet. Çfarë moshe ishe në momentin që fillove studimet për mjekësi? Po, kur fillova përgatitjet isha afër 18 vjet kur fillon college, si quhem ne në Amerikë, domethënë shkollën e lartë. Mbas shkollës së lartë pastaj bën shkollën të mjekësisë, 4 vjeç edhe mbaron atë. Domethënë tashi unë kam gjatë 1 vjet që kam punuar si mjek rezidenci në Kaliforni në SBA. Edhe këtu gjendem tani. Në fakt rikthehesh në Shqipëri për një nisëm mjaft humane, që në fakt vendosmëria përpara se të ndalemi tek nisma, sepse ky është edhe thelbi i bisedës tonë. Vendimi për të kthyer dhe atë kontribut të dijes, që është kontribut jashtëzakonisht i madh, vendoset të kthehesh në vendin tënd të lindjes. Si të erdhi ky vendim? Po, për mua si amanet më la babai që të ndihmoj njerëzit të nevojshëm, njerëzit që e gjenden veten në situatë si ka qenë edhe familja time gjatë atë luftës personal që kemi patur me babain kundër kancerit të pankreasit si familje. Ajo ishte si fillim ekspozimi në mjekësi për të rikthyer në Shqipëri. Isha në një situatë të mirë sepse edukimin e kam një nga më të fortë në botë të shkollës të mjekësisë të Amerikës. Shqyr zoti kemi edhe një komunitet shqiptar amerikan atje që na ka mbështetur shumë me iniciativën. Edhe njerëzit këtu në Shqipëri, si e din ti, si e din të gjithë, kanë shumë nevojë, po sidomos në aspektin e mjekësisë. Kemi nevojë nga shumë gjëra, para, financa, shumë strese në jetë, por më e rëndësishme të paktën si minimum njerëzit këtu meritojnë të kenë shëndetin që edhe ata të kenë shansin për të ndjekur pasionet të tyra si kanë patur edhe shansin në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ajo ishte një çik si frikë se e mora në moshë të vogël, domethënë këtë iniciativë para 3 vjetësh që bëm klinikën të parë në Pogadec. Por shqyr zoti çdo gjë ka kaluar mirë edhe në vitin e parë që e bëm klinikën në fakt nuk e dija çfarë të prisnin, se dija sa njerëz do vinin, si do ta prisnin, si do na prisnin neve që po sjellim mjek të huaj, voluntar të huaj, ca ilaçe, medikamente, tretmente nga Amerika për të dhënë falas çdo gjë shërbim falas. Edhe që në ditën e parë na ardhen mbi 2000 njerëz në një ditë te klinika, shqyr që kishim mjaft voluntar, mjaft mjek, po për një ditë të gjithë ilaçet që sonë me vete, domethënë ja dham popësisë të nevojshëm që ardhen edhe nga fshatet dhe nga brenda qytetit. Kjo tregon sa e nevojshme është mjekësia këtu në aspektin të shëndetit. Për atë arsye kemi vazhduar çdo vit të rikthehemi, edhe në të ardhmen kam qejf të kontribuoj edhe
një çik më tepër se kam qejf të bëj disa klinika në çdo zonë të madhe, jo vetëm të Shqipërisë, po tërë Ballkanit ku ka shqiptarë në toka shqiptare, njerëzit e nevojshëm të paktën të kenë një opsion sepse meritojnë shëndetin. Mario, juve thatë edhe pak më përpara që kishte një reagim mjaft të madh për sa i përket pikërisht pra momentin që juve keni hapur klinikën e parë në Pogradec, ndoshta kjo ndodh për shkak edhe të mangësive të mëdha, në rastin të quajmë kështu, të sistemit të shëndetësisë që ekzistojnë në vendin tonë. Dhe në momentin që kanë ardhur edhe mjek nga Amerika dhe ku edhe juve personalisht, ndoshta kanë krijuar edhe një besueshmëri më të madhe pacientët. Po, patjetër. Mungesa në fakt fillon nga sistemi. Shërbimet e shëndetit publikut këtu nuk janë në nivelin me komshit ton, edhe në Maqedoni, në Greqi, komshit ton si standard edhe me Europën nuk e kemi nivelin. Edhe kjo ka krijuar disa probleme, strese në strukturën e mjekësisë. Nuk e kanë fajin doktorët këtu mjekët, në fakt mjekët shqiptar e kanë zemrën plot, e kanë dëshirën për ndihmuar njerëzit, por situata, struktura nuk i lën të funksionojnë ashtu si edhe ata kanë dëshirë. Të krahasosh sistemin e mjekësisë këtu në Shqipëri me në SBA, ashtu si e beson ti janë gjëra shumë ndryshe. Ka qindra vite Amerika që domethënë janë zhvilluar sistemi që është bërë jo perfekt, po e mjaftën për popullsinë atje, që edhe unë besoj po ta kopjojmë sistemin atje ta sjellim edhe në Shqipëri, do na ndihmojë edhe ne të paktën kemi një bazë, të paktën të arrijmë nivel edhe t'i parkalojmë komshit të këtu në Europë, sepse shëndeti për mua është gjë e rëndësishme. Kemi krijuar tash 3 vjet rresh klinikën falas, edhe kjo na ka lidhur me popullsinë këtu në Shqipëri. Kemi krijuar besën me njerëzit këtu. Në fakt, vitin e parë që e bëm klinikën, po shpërndanja ca fletushka me ca kushëri në Pogradec, por i thonim njerëzve, kemi ca shërbime falas, kemi ilaçe falas, hajdeni çdo gjë është falas. Edhe më ardhi përqesh se gati të gjithë më thonin, po për çfarë parti do të votojmë? Çfarë fe duhet bëjmë? Po se shkon ndërmendja direkt e partisë, tashmë shqiptarët ato janë mësuar fatikeqësisht. Ashtu është një gjëna në realitet, po si organizatë internacionale që jemi Albanian International Medical Team, qëllimi tonë është ka qenë edhe gjithmonë do jetë, domethënë shëndeti e popullsisë tonë shqiptare të nevojshme këtu. Dhe pikërisht vendoset të vish në qytetin e Shkodrës, apo jo që ndërkohë jeni në fazat e para mos gaboj, edhe si futet, si ishte reagimi për Shkodrën? Po, Shkodra është në atë të parë një vend shumë i veçantë, si të gjithë në Shqipëri e njohin Shkodrën është një kryeqytet i kulturës shqiptare, bashkë me Korçën e ca vende të tjera, është kryeqytet, këtu është një qytet i avancuar me mentalitetin, por edhe në këto qytete të mrekullueshme ka mungesa të mëdha në aspektin e shëndetit, brenda qytetit edhe në fshatet afërm. Neve filluam në jug në Pogradec sepse ishte kollaj, kisha ndihmën të familjes edhe një ambienti për të filluar të paktën strukturën e organizimit të klinikës falas. Zgjodhëm Shkodrën sepse deshtin ta shpërndanim tani nga jugën veriu, por qëllimi është që të kemi një klinikë falas në çdo zonë të madhe të Shqipërisë, edhe jashtë Shqipërisë ku ka shqiptar. Edhe ngadal, po të na vazhdoj kështu me këtë suksesin që kemi patur këto 3 vjet, besoj vitin të ardhshëm do kemi qendra klinika falas që do jenë për të gjithë për tërë vitin, që të paktën njerëzit të kenë një opsion kur nuk mundet të shkojnë në spitali për të marrë shërbimet që ju duhen, sepse teknikisht këtu në Shqipëri mundet të shkosh në spital të marrë shërbime falas, teknikisht në spitali publik. Realisht nuk është kjo, ju e dini, familja time e njeh, unë personalisht e kam bërë eksperienc, po s'dhe diçka. Absolutisht, nuk është shërbimi korrekt. Nuk shërbimin ashtu tamam si meriton ti si pacient e si human. Duhet të ndalim, juve thatë keni 3 vite që ndoshta vëzhgoni të gjithë zonat, normalisht e keni përzier të, po të ndalemi pak tek mjekësia shqiptare. Në atë sa juve keni parë, çfarë mendon ose më saktë, ku mendon se për shkak problematikës që besoj ju dini, çalon pjesa më kryesore, cila është thelbi që juve mendon që edhe duhet ndryshuar? Po. Janë shumë pika që mundet të diskutojmë, por të them disa pika që unë mendoj janë më të rëndësishme. Në radhë të parë këtu me fatkeqësi është mungesa e shëndetit publik, public health, si e quajmë neve anglisht. Kjo është edukimi e njerëzve për gjëra që ne në Amerikë konsiderojmë shumë basic. Për shembull, cigaria është një nga shkakeve që të sjellin kancer mushkrit. Nuk e di të besohet, por shumë pacientë që na vinë në klinikë kur ja shpjegojmë ne këtë, është sikur është herë e parë që e dëgjojnë, e lexojnë atje në paketë, por nuk e besojnë, e thonë, kam gjyshin që ka pirë 70 vjet, është i shëndetshëm. Po,
Edhe kjo mungesa e shëndetit publikut vjen sepse se kemi sistemin të fortë, se kemi sistemin të rregullt. Sistemi duhet vi që nga shkollat me fëmijë të vegjël të edukohen tamam, gjë nga spitalet, edhe nga institucionet publik, domethënë që janë. Jashtë kësaj, pa e patur një sistem politike me pa korrupsion nuk mund të funksionojë asnjë departament e shtetit të Shqipërisë, sidomos në departamentin e shëndetësisë. Kjo është jashtë kontrollit tim, unë nuk mund të vi dot në Shqipëri të them do ta rregulloj këtë korrupsionin, kjo është diçka që duhet të përpiqemi të gjithë në çdo aspekt, në çdo zonë, çdo pozicion, por korrupsioni duhet të hiqet një nga politika sepse vijnë taksat të njerëzve, parat e njerëzve që paguajnë edhe duhet të investojnë, prandaj paguajnë njerëzit taksat, se duhet të investojnë në shëndeti publikut, në spitalet të shtetit që të kenë shërbime tamam falas, tamam me ilaçe që janë të skaduar, si kam gjetur shumë raste që kam qenë te spitalet e farmacitën, edhe kjo duhet të rregullohet, këta nuk e kam unë në vetë, edhe organizata time vetë në dorë. Kjo është pika e dytë. Pika e tretë, duhet kemi një sistem që është efficient, do të thënë që punon për shtetin tonë. Nuk them që do ta kopjojmë eksaktësisht ashtu si kemi në Amerikë, sepse Amerika është një vend i huaj me sistemin e problemet e hallit, populacionin e problemeve shëndetit shumë ndryshe se sa Shqipëria, por qëllimi tim është në të ardhmen të sjell diçka nga Amerika, nga eksperienca time në aspektin e strukturës, ose për të mësuar mjekët edhe liderët shqiptar për brenda që t'argojnë vetes se në fund të fundit nuk duhet të presim jashtë Shqipërisë për ndihmën, duhet të presim nga Europa për ndihmën. Shqiptari duhet filloj t'i thotë vetes që unë jam ai që do ta rregulloj këtë shtet. Duhet ngemi vetë, duhet bëhemi lider neve vetë. Je dakord me parimin që kohët e fundit Ministria e Shëndetësisë ka nxjerrë në fakt për shëndetësinë falas? Edhe një herë? Je dakord me parimin që si besoj që e din që Ministria e Shëndetësisë ka thënë gjithmonë, flitet tani më për shëndetësinë falas, që në fakt nuk ekziston. Si parime kam fjalën, jo pjesa zbatohet sepse siç thatë edhe juve pak më përpara, kjo po shikohet tashmë zbatohet, por thjesht si kontekst parimit. Është gjë shumë e vështirë për ta analizuar komplet, sepse unë vi këtu çdo verë për të bërë klinikën falas, edhe ajo është eksperjenca time. Unë kam qenë i vogël kur kam ikur nga Shqipëria, kam qenë 8-9 vjeç, prandaj gjuhën e gramatikën e kam një absolutisht e zotron shumë mirë. Edhe unë nga brenda nuk mund të analizoj 100% edhe nuk mund të ta parashikoj, domethënë si do bëhet sistemi, a do jetë tamam falas, a do jenë tamam shërbimet ashtu si meriton popullsia, por të them këtë që jam shumë optimist sepse po shikoj të rinj këtu në Shqipëri që po bëjnë graduate nga universitetet, kanë shumë pasion, edhe është gjë e mirë që po ekspozohemi edhe nga shtetet huaj SBA, Angli, Gjermani, sepse po na mësojnë e di si mundet të funksionojmë neve si një shtet të rregullt. Nuk e kemi shtetin e popullsinë të mëdha me krahasim me këto shtetet, problemet i kemi shumë të mëdha, edhe duhet të përdorim sistemin që po funksionojnë mirë në shtetet huaj, t'i bëjmë edhe në Shqipëri që të jemi ne standard për shtetet tjera që do mundohen të bëjmë edhe si ne kur të arrijmë atë nivel. Unë besoj që po mundet të bëhet që spitalet këtu brenda Shqipërisë mundet tamam mundet të bëhen falas. Korrupsioni nuk kam që t'i them korrupsion sepse në fakt nuk është korrupsion nga aspektet e doktorët e mjekët, se pagesa e mjekut këtu krahasim me shtetet huaj në SBA është minimale. Edhe për mua se konsiderohet korrupsion se ata doktorët këtu e kanë pasionin si e kemi edhe ne ande, por se kanë situatën mundsinë. Jam optimist për këtë, por duhet bëjmë këto gjëra që thash, duhet vi sistemi, struktura një, korrupsioni në çdo aspekt, jo vetëm në departamentin e shëndetësisë, të popullsisë duhet të hiqet, edhe duhet të fillojnë, sidomos këta të rinjt, edhe ndoshta të huaj që mund të kthehen prapë japin kontribut të tyre, të fillojnë të bëjnë lider për shtetin tonë këtu në Shqipëri, sepse si thash edhe që parë, jemi ne ata që do ta rregullojmë. Nuk duhet të presim nga Europa të futemi në Europë ose nga shtetet të huajt, na ndihmojnë se çdo njeri, çdo parti, çdo shtet ka interesit të tyre. Hajde ta rregullojmë neve Shqipërinë se e kemi mundësinë, edhe për këtë jam shumë optimist. Mare, duke qenë se jemi tek rregullimi atë që çfarë po qeni, në rast se juve përveç pjesës së anës së korrupsionit, ashtu siç sqarova mjaft mirë, në rast se juve do të ishit në krye, siç shumë të kanë qenë edhe ministri i shëndetësisë i ardhshëm në fakt, çfarë do të kishe bërë? Pika e parë ky që ku ti do të ishe ndalur. Po, unë kam menduar, kjo është një pyetje fantastike, sepse kam menduar për këtë pyetjen shpesh herë. Për radhë të parë, do krijonja një strukturë në çdo sistem e çdo spital në tërë Shqipërinë që të funksionojë një.
sepse shumë zona varet, e di shkon në Korçë, shkon në Porkadec, shkon në Shkoder, spitalet funksionon ndryshe, ca më pa sistem, ca me sistem, ca më korrupsion, ca me pa korrupsion. Duhet të jetë një lidhje fort që vjen nga qeveria për radhë të parë. Radhë të dytë, unë do kisha dëshirë që të fillonje bashkëpunimin me disa organizatë. Fillon me shtetin e qeverinë e Shqipërisë, por duhet të bashkëpunoj me sistemin e shkollave mjekësisë këtu besoj në Tiranë, edhe me sistemin e spitaleve, edhe me departamentet të shteteve, domethënë lokale si shkollat, me edukimin, me publikimin e tjera. Për mua është më e rëndësishme të fillojnë të bashkëpunojnë këto sisteme në nivele të ndryshme sepse janë në faqe të ndryshme me komunikimin. Nga qeveria neve në popullsi, na duket sikur qeveria ka interesin të tyre, sa të rregullojnë vetveten, familjen e njerëzve të tyre, ata e kanë ata, domethënë si qëllim, ashtu na duket ne. Jo vetëm familja time, po të gjithëve, me çdo njeri që kam diskutuar politikën, që nuk kam qef në fakt ta diskutoj shumë. Gjithë më duken mua shumë pesimist, domethënë ashtu si e shikojnë qeverinë. Edhe për këtë duhet të filloj të ndërtoj një çik besim, a little bit of trust, domethënë midis qeverisë edhe popullsisë, sepse ka gjë që është më e rëndësishme se sa kur ta jep tjetri shëndetin në dorë ty si mjek ose si sistem, popullsia po ta jep shëndetin në dorë ty si qeveri. Ka besuar jetën. Eksakt, jetën. Edhe është për mua më e rëndësishme edhe më e rëndësishme se sa të kryejmë strukturën ashtu si e ka Amerika, se unë mendoj është shumë efficient edhe efektiv ajo sistemi, është të fillojmë të krijojmë një marrëveshje me qeverinë, të fillojmë të liderët të ri të Shqipërisë të marrin pozicione që ta mbajnë, domethënë interesin e popullsisë në zemër në radhë të parë, jo interesin e tyre, familjet e tyre si shpesh ka qelluar. Unë një pyetje kam bërë shumë njerëzve këtu që më thuaj mua ndonjë emër në një politikan që njerëzit këtu në Shqipëri nuk e bën debat që po megjithëse ka patur gjithmonë interesin shqiptarëve në zemrën e tyre, domethënë ka marrë pozicionin ose kryeminist ose tjetër që ka mbajtur popullsinë shqiptare qëllimin të parë në pozicionin e tyre. Nuk ka shumë emra që dalin në këtë bisedë. Prandaj më e rëndësishme është që të krijohet kjo trust, kjo marrëveshje midis qeverisë e popullsisë. Pikërisht, pra, është pika më kyçe ndoshta sepse në fakt, për të flasim për shëndetësinë në Shqipëri është një temë që nuk ka fund, edhe në fakt ka problematikat e konsiderueshme, por pika kyçe, siç e thatë edhe juve, mendon që është fakti që të krijohet edhe një lloj besueshmërie, ku në fakt juve besoj e keni hasur edhe gjatë punës ndër këto 3 vite që pacientët në fakt, jo ndoshta të mjeku, por për shkak edhe të sistemit kanë krijuar edhe një lloj mosbesimi edhe tek mjekët shqiptar, ku në fakt një pjesë e madhe e tyre, duke llogaritur edhe punën e vështirë, janë në fakt për t'u vlerësuar. Pra, është e vështirë marrë të krijosh edhe këtë raportin, pa ta rikthesh edhe një herë besimin tek mjekët shqiptar, ashtu si shumë edhe të rinj që janë kthyer siç edhe juve që duan të kontribojnë. Po, është shumë e vërtet edhe të thash, unë nuk ja jep fajin as një nga këto kategorive, as mjekëve, as infermierëve, as pacientëve, sepse nuk në fakt e kam fajin as një nga këto kategoritë. Faji është e sistemit që nuk i liti funksionon, mjekët me atë pasion që kam patur kur ishin të vegjël, kur filluan trajnimin mjekësisë. Unë kam kushëri që kam mbaruar shkollën të mjekësisë dhe kam filluar shumë optimist, shumë zemër, me pasion, me energji, e kam përfunduar shumë pesimist e shumë të mërzitur. Nga shkak e punës, situata edhe nga aspekti financiar, po sistemi këtu nuk i le ata që të funksionojnë tamam si mjek. Është e rëndësishme që ta rregullojmë sistemin, që të rregullojnë edhe këto që neve na duken me sy, domethënë raporti midis pacientit edhe mjekut nuk është ashtu në nivel si e duam neve, nuk është ideal, domethënë raporti, nuk ka raport fare, të them të drejtën, se me bisedat që kam bërë me popullsinë në Porkadec në Shkoder, në Shkoder, nuk është ajo marrëveshja. Radhë të parë do të rregullohet sistemi që mjekët të funksionojnë tamam me atë pasion që e kanë patur kur ka filluar trajnimi. Këtu duhet të rregullohet edhe sistemi i trajnimit, sepse shumë raste nuk them që vazhdon të blen notat, blen diplomat, po duhet ta besojmë që po, kjo është realitet që në shumë aspekte, nuk po them vetëm në mjekësi, po në shumë aspekte të edukimit vazhdon edhe kjo formë korrupsioni. Ka shumë probleme, si e shkon, ne mundesh të kemi një 24 orë bisede veç për këto dega tema që kemi diskutuar tani, por duhet të paktën të fillojmë të bëjmë diçka në çdo aspekt, sepse s'mund të tregosh një aspekt se pastaj të ndalon tjetra.
kur të gjithë të mbledhemi, të punojmë për veten, për shtetin tonë, të bëhemi lider ne, të mos presim nga jashtë përdimin, të themi, po, ne kemi mësi, ne të jemi optimist, ne kemi pasion shtetin tonë, a ka më njerëz krenar se sa shqiptarë në botë për kulturën, për historinë tonë? Nuk ka. Edhe për këtë duhet jemi shumë optimist, sepse unë e ndjej këtë energjinë që po rritet nga të rritë, nga lider, po e ndjej edhe besoj që do vinë në këto 10-20 vite që do po vinë tani. Aktualisht në Shkoder, klinika që juve keni menduar ose është hapur, është funksionale ose mendon do të gjendrojë vazhdimisht apo do të ketë periudha të caktuara? Po. Për tani është me periudha të caktuara sepse me kontributat e fondet që kemi, aq që kemi mundësinë për tani. Qëllimi është që të kemi një klinik falas në çdo zonë e Shqipërisë e Ballkanit që ka shqiptar, që të jetë për tër vitin që të kenë opsion njerëzit të nevojshëm për të ardhur, që të kenë opsione për një shëndetësi, për një kujdesi që meritojnë për ilaç të paskaduara. Si qëllim, kjo është për mua, për organizatën tonë, për iniciativën tonë. Në të ardhmen nuk e di tash saktisht si do vazhdojmë, me çfarë mënyrë, me bashkëpunim ose me qeverinë ose me organizata të tjera, por si qëllim këta e kemi, që çdo zonë të ketë një klinik të jetë gjatë vitit për popullsinë që e meritojnë si minimum të kenë shëndetin të mirë. Për të gjithë ata që na ndjekin dhe drejtojnë pyetjen se ku do të jetë klinika, mund të them ndoshta edhe një adresë jo konkrete që ju ndoshta nuk e njihni mirë Shkodrën, do të jetë afërsi spitalit apo ku do të jetë në qendër klinika? Po, është afër qendrës, të fakta kemi adresën atje. Po, sot në orën pikërisht, pra sot në orën 12 fillon klinika falas, po, që shihet fare mirë që do të jetë rruga Elira Piranit, pra rruga e Parruzës së ndryshme dhe ju mirpresim, na mbetet të themi të mirpresim dhe falenderojmë shumë në fakt për nismën që ke marrë. Shumë faleminderit. Qytetarë që na dëgjojnë, por edhe unë personalisht më vjen në mend një pyetje. E gjithë kjo që juve po bëni, jo vetëm në Shkodër, por që keni bërë në Pogradec dhe mendoni tash në gjithë Shqipërinë ka dhe një kosto. Po. Ajo është domethënë gjë që na vjen në limit, se po mos ishte kjo aspekti e kostos, neve mund të ta bëjmë që tani që sot çdo klinik në çdo vend të madh të di në Shqipëri. Neve kemi një komunitet shqiptar-amerikan të shkëlqyer që na kanë mbështetur me kontributa donations, por megjithatë kemi edhe ca shqiptar brenda Shqipërisë, njerëz të njohur të famshëm Alban Skënderaj për shembull. Donator edhe artistë që janë ofruar për të ardhur në ndihmë. Kjo është për të vlerësuar. Këto 2 vite të fundit kemi bashkëpunuar me Alban Skënderaj, Emina Cunmulaj, supermodel që është në Kaliforni, në qytetin tim atje. Edhe na kanë ndihmuar, domethënë, jo vetëm në aspektin e financave, por edhe në aspektin e lidhjes me vullnetar. Vullnetarët mundet më gjenë mua në Facebook, Mario Adema e kam emrin në qef se kanë interes, por kemi patur një mbështetje fantastike nga organizata, është një organizatë Albanian Roots Michigan, quhet ajo që na kanë ndihmuar goxha me financat, individët na kanë kontribuar. E rëndësishme është kjo që familjet që na kanë dhënë para për të bërë ilaçe për të sjellur këtu në Shqipëri, në Amerikë, nuk janë të pasur, nuk kanë para të tepër, por e vlerësojnë sa rëndësishme është shëndeti, se për ne si shqiptar s'ka gjë më të rëndësishme se shëndetin. Kur shkojmë pim raki për festa e gëzime, çfarë bëjmë në radhë të parë? Shëndet çunit, të mamas, të babas, e vlerësojmë si kulturë, si traditë, dhe ajo më bëhet shumë qefi që kemi aq pasion, aq energji edhe nga shqiptarë që tashi gjehen jashtë Shqipërisë. Mario, juve personalisht nuk e di, ndoshta mund të ketë ardhur në ndërmend, por ndoshta nuk e keni marrë nismën. Që juve këtë punë që po bëni me donatorë të ndryshëm, kontarë të njohur nga jashtë, por edhe brenda Shqipërisë, keni menduar që këtë projekt që juve tashmë e keni zyrtaruar, që të paktën të krijoni një lloj mbështetje edhe me Ministrinë e Shëndetësisë këtu në Shqipëri? Po, kjo patjetër që është qëllim për ne. Si organizatë tani çdo gjë po shkon shumë mirë, suksesin e kemi gjetur këto 3 vjet me klinikat edhe besoj nuk e kemi plotësuar të gjithë nevojën që është në Pogradecon, Shkodër, Shqipëri, por ngadalë do ta plotësojmë, do të japim shërbimet atje ku mungojnë në këto zonat. Qëllimi tim është të bashkëpunojmë me qeverinë, me Departamentin e Shëndetit, me çdo njeri që ka pasionin që kemi ne për të ndihmuar shqiptarët, të drejtë. Qëllimi tonë është që të vazhdojmë të jemi përgjithmonë organizatë që e ka popullsinë në zemër si qëllim të parë, pa pyetje. Pikë. Në të ardhmen, edhe isha në emision para një javësh, edhe më bëm pyetjen, edhe kemi menduar për Ministër Shëndetësisë në të ardhmen, unë bëm çfarë pozicion të më dali para në qoftë se është qëllimi edhe mundësia për të ndihmuar Shqipërinë, ose në scale të vogël në qytet Shkoder, Pogradec, ose në scale të madhe si Shqipërinë si zonën e tërë.
Unë e kam çdo gjë të hapur veçëm që të kenë qëllimin për të ndihmuar njerëzit shqiptar këtu të nevojshëm. Në fakt, sot është një ditë rëndësishme që besoj që ju dini sepse 14 qershor në fakt njësi dita e dhurimit vullnetar të gjahut, ku besoj që dhe juve në vizitet që mund të keni pasur kanë nevojë realisht, sidomos shqiptar, sidomos ata që janë të sëmundur, të sëmurë me sëmundjen e talasemis, ndonjë mesazh në kuadër edhe të kësaj dite. Mesazhi im është që si shqiptar neve duhet të vazhdojmë atë pasion që kemi patur sidomos këto 10 vjet të fundit. Edhe nga të rit, nga çdo moshë. Duhet të vazhdojmë këtë energji sepse realiteti është jemi një shtet me shumë potencial në shumë aspektet. Nga kultura, tradita, turizmi, shëndeti, shumë gjëra që kemi problem tani, por që besoj do rregullohen së shpejti. Në këtë ditë të veçantë, edhe duhet ta kemi në zemër, domethënë konceptin e vullnetarit për gjithmonë, sepse neve që i kemi, jemi në situatë komod, familja time nuk është e pasur, s'kemi qenë asnjëherë të pasur, kemi patur mjaft, por gjithmonë babi dhe mami tim, babai dhe mamai tim më kanë thënë të jap mbrapsht ata që se kanë situatën që kemi ne, sepse familjet tonë edhe kanë qenë në atë situatë më përpara, edhe pe asaj e vlerësojmë aq shumë ndihmën, dorën që na jep tjetri kur se kemi mundësinë nga situata, nga stresi, nga halli që kemi jashtë dorës për të ndihmuar veten. Domethënë, është kohë për të ndihmuar njëri tjetrit, sepse kjo është e vetmja mënyrë për neve për të shkuar përpara si shtet, si kulturë, si kom. Kjo është mesazhi tim. E një pyetje përpara se ta mbyllim, do qëndrosh në Shqipëri apo mendon të rikthesh përsëri në Amerikë? Të thash, qëllimi tim është të ndihmoj atë që unë kam më pasion në jetë, popullsinë shqiptare ku ka më shumë nevojë. Në të ardhmen e kam menduar që të kthehemi në Shqipëri për të bërë diçka për popullsinë këtu. Besoj që po do vi edhe këtu në Shqipëri. Dhe ne të urojmë mirëseardhje dhe unë personalisht në emër edhe të gjithë stafit, por edhe Kafës së Pare këtu do të uroj suksese në punën tënde, jo vetëm ty personalisht, por të gjithë rive që rikthehen me ato ditë për të kontribuar në vendin e tyre të lindjes. Shumë faleminderit për ftesën, edhe vazhdoni me punën mrekullit që bën ju në këtë stacion, edhe popullsia e Shkodrës ju presim sot te klinika Falas. Faleminderit. Pikërisht, pra sot në orën 12 është klinika që do të hapet në fakt për herë të parë në qytetin e Shkodrës e këtij lloji që mirëpret pikërisht vizita Falas dhe do të jetë në Paruz. Ndërkohë përpara se ta mbylli duhet t'i uroj Marios edhe trashëgime sepse ka vetëm një javë që është martuar. Urime. Faleminderit shumë. Miq të dashur, faleminderit edhe juve që na keni ndjekur deri në këtë moment, së bashku do të dëgjojmë nesër. Bashkë miropafshi.